Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump mbetet optimist për planin e tij të paqes në Gaza. Pas ultimatumit të një dite më parë ndaj Hamasit, Trumpi kërkon që faza e parë e diskutimeve që pritet të vijojë sot mes negociatorëve të lëvizjes së armatosur dhe Izraelit në Egjipt të përfundojnë brenda kësaj jave. Ai përshkroi bisedimet e deri më tanishme si shumë pozitive, por paralajmëroi se koha ishte thelbësore dhe se nevojitej veprimi shpejt për të shmangur gjakderdhjen e madhe. Këto bisedime kanë qenë shumë pozitive dhe parojnë me shpejtësi. Ekipe teknike do të takohen përsëri ditën e hënë në Egjipt për të përpunuar dhe sqaruar detajet përfundimtare. Më është thënë se faza e parë duhet të përfundojë këtë javë dhe po i bëj thirrje të gjithëve të veprojë shpejt, shkroi Trump. Negociatorët e Hamasit dhe Izraelit do të takohen sot në Sharm el Sheikh në një përpjekje për të ecur përpara me planin e paqes së Trump, të pranuar nga të dyja palët. Delegacioni i Hamasit tashmë ka mbërritur në qytetin egjiptian, ndërsa delegacioni izraelit do të udhëhiqet nga ministri i çështjeve strategjike Ron Dermer, kreu i Shin Bet dhe kreu i Mossadit. I dërguari special i presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump, Steve Witkoff, dhe dhëndri i presidentit Kushner pritet gjithashtu të marrin pjesë. Disa orë më parë, Benjamin Netanyahu shprehu dyshimet rreth qëllimeve të vërteta të Hamasit. Poja e tyre nuk është e sigurt, por nëse po, ne do të veprojmë, tha ai. Bisedimet vijnë pasi Hamasi ra dakord për disa pjesë të një plani paqeje prej 20 pikash të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke përfshirë dorëzimin e pengjeve dhe qeverisjen e enklavës nga teknokrat palestinez, por po kërkon negociata për çështje të tjera. Megjithatë, në tekstin e deklaratës nuk përmendet çarmatimi i lëvizjes, të cilin e kërkoi Izraeli, apo dobimin e luftëtarëve të saj në vendet e treta, dy pika kyçe të planit të presidentit amerikan.